Ariana Fezulò e njërë si bashkëshortja e Ermale, është nga to femnat që bie në sy, kryesisht për shkak të linjave dhe stilit që posedan. Ariana zakonisht e shohim në shoqërinë e bashkëshortit, apo të fëmijëve të saj. Ermal Fezulla dhe Ariana edhe më herët kanë deklaruar se nuk ka lumturi më të madhe se fëmijët. Për info nga showbizi, bëni subscribe kanalin Shqipfy. Që fëmijët janë lumturia më e madhe në jetë kjo dihet, por rritja e tyre nuk është e lehtë, por ata ka vendosur të kenë një familje të madhe. Kanë 4 fëmijë, 3 vajza dhe një djalë. Ariana në për intervista tha se gjithmonë ajo dhe Ermale kanë dëshiruar një familje të madhe dhe çifti i kanë planet për t'i bërë 6 fëmijë, me shpresë të ju plotësohen ëndrat. Ariana nuk mungon me postime as këtë ditë, kur ajo dhe familja janë izoluar për shkak të përhapjes së koronavirusit. Sot, kanë dhënë foto koshijet e veshur sportive. Ariana nuk ka nguruar të shfaqë barkun e saj. Në këtë foto trupi i Arianës po duket sikur të jetë një atlete profesioniste, edhe pse është nën e 4 fëmijëve. Ajo po vazhdon të mbaj veten në top formë, ani pse është nën. Linjat e saj janë perfekte. 33 vjeçaria konsidero se nusja më tërhece, si gjithmonë duket e mrekullueshme duke marrë parasysh edhe linjat e saja perfekte të trupit. Ajo shpesh hedh foto të ndryshme duke kënaqur të gjithë fansat e saj, dhe sigurisht nuk është e thjeshtë të jesh nën e 4 fëmijëve dhe të kesh formë të tilla truprore. Ajo sulli në jetë fëmijën e 4 vetëm vitin e kaluar, duke arritur të largojë menjëherë kilogramët e tepërt të shtatzanisë.